Ние сите знаеме каде работиме и тоа е наша предолба и покрај целокупната заштитна опрема. Президент Стево Пендаровски премез видео Лидија се реализови бисед ме дрејторешан на земедиса персона да понесувар мјексор на клиника на инфективен шкуп. Мечрасу информува пр ѓенѓен моментале на клиник, пр нумри на пациентеве дhe ѓенѓен е тюре шандетсоре, си дhe пр капацитетет акомодуе се të këti институциони dhe пр персонелин мјексор на диспозицион. Motivimi juaj, përkushtimi dhe para se gjithash profesionalizmi me të cilin e çdo ditë i kryeni obligimet në këtë krizë shëndetësore të shkaktuar nga virusi COVID-19. Tek unë dhe besoj edhe tek të gjithë qytetarët tanë, zgjon ndjenjen e sigurisë dhe qetësisë. Ju inkurajoj të vazhdoni me tempon e njëjtë dhe me sakrificë të kujdeseni për pacientët dhe në numër sa më të madh të shëruarisht i përcillni në shtëpi tek familjet e tyre. Qëndroni në këtë betej, të gjithë jemi me ju, i porositi presidenti. Të punësuarit në klinikën infektive, si që informojnë nga kabineti i ti, e njoftuan presidentin për rrezikët e mëdha që i sjell puna e tyre dhe për pajisjen e disponueshme për mjekët dhe personelin mjekësoro-teknik të klinikës, si domosdoshmëri dhe nevojë në angazhimin e tyre. Ata cekan se kanë mjaft mjete dhe se klinika e tyre regullisht furnizohet, ndërka që tërë personeli është i angazhuar maksimalisht dhe me përkushtim, duke i zbatuar të gjitha masat e mbrojtjes dhe repstësisht duke u përmbajtur rekomandimeve të organizatës botërore të shëndetësisë. Presidenti Pendarovski u shprehu mirënjohje në betejën me virusin e rrezikshëm, sepse ata janë të parët në linjën e mbrojtjes. Ndaj çka të punësuarit e klinikës infektive thanë se janë të vetëdijshëm për rrezikun, i cili është pjesë përbërëse e profesionit të tyre, dhe shfaqen bindjen se të gjithë bashkërisht do të përballen me këtë, sepse është të reaguar me kohë. Presidenti me bashkëbiseduesit nga klinika infektive folën edhe për sfidat personale të personave mjekësor, për lodhjen psikofizike, për presionin që shkaktoi ekspozimin ndaj rrezikut të lartë, si dhe për mbështetjen nga të afërmit e tyre dhe mënyrën e funksionimit në familjet e tyre. Ai porositi të punësuarit në klinikën infektive të qëndrojnë ndaj standardeve të larta profesionale, ta ruajnë veten dhe t'i ruajnë dhe kujdesen për pacientët. Për shëndetin e qytetarëve tan, presidenti gjatë bisedës shprehi falënderim për mundin, për kushtimin, guximin dhe angazhimin pa rezervë në detyrë.